Salí, edhe njëherë po të them. Edhe njëherë po të them. Abi Banku është bank amerikane, e cila kontrollohet nga enti regulator i bankave të Amerikës. Dhe po ta përsëris, ti je njëri që e marrë me gratë, je marrë me vajzat, je marrë me karamajt, je marrë me nipat, je marrë me mbesat, je marrë me kësë je marrë. Ti je njëri që s'ke kanun, ti je njëri që s'ke kushtetut, ti je njëri që s'ke liqë, ti je njëri që s'ke moral, por ti, gruas time dhe familjes time, i ha ato që s'thuet.